Ajt, Ilir Shaqiri sonë të vimua në studio. Faleminderit shumë që ka i lodhur po besoj, ja. Por si do që tjetë, i freskët për minutat në vazhdim. Nuk, përshëndetje. Nuk lodhem kur ja vlen. Mbët qefi, rata u të lutem. Faleminderit. Unë thash pak që një projekt në cilën je shumë i përfshirë, je shumë brenda ti, në cilën ke vendosur të japësh më të mirën nga vetja për atë se çfarë ke synim shumë të madh për gjithë shqiptarët anëmbar botës, jo vetëm për diasporën në përgjithësi. Si po shkon gjithçka? Atëherë gjithçka shkon shumë mirë. Yjet shqiptarë të diasporës është një super projekt, sepse ashtu si the dhe ti, ka të bëjë me gjithë shqiptarët kudo që jemi. Gjithçka është ADN-ja jonë kudo në botë. Ky është një projekt që mundësohet, realizohet nga Fondacioni Idrita Noxha, e ka mbështetur që në momentin e parë me shumë entuziazm, sepse është i veçantë. Është i veçantë sepse mosha 14-30 vjeç janë ata që unë takoj në rrugët e Italisë, në rrugët edhe disa shteteve tjera ku shkoj për punë, dhe shpeshherë shikoj që ka një dëshirë shumë të madhe për t'i treguar jo vetëm Europës, botës, ata që ne jemi në botë. Sepse bota ka filluar ta di shumë mirë kush jemi ne. Ka shumë vite kjo gjë. Kurse ideja është që edhe dëshira e tyre, dëshira ime, t'ja prezantojmë, themi, këtë talent, këtë ADN kaq të bukur, kaq të mrekullueshme që kemi, dhe trojeve shqiptare. Pra, brenda në Shqipëri, brenda në Top Channel, të tregohet gjithë ajo që është fama jonë, zotësia jonë, originaliteti, bukuria. Kur pim kafe para se të hynim në studio, më thaj që është një projekt shumë i veçantë për juve personalisht, sepse ka arritur që të përmbush një ëndrën tënde, kështu që më thuaj pak fillimisht, Kosova është pjesë e këtij projekti, që mund bësh shumë qefi, dhe kjo është arsyeja pse jemi këtu sot në kanape që më folur më shumë sa i përket përfshirjes së shqiptarëve nga Kosova fillimisht. Si ishte Dortmundi para se të ndalemi te Kosova? Dortmundi ishte minimumi 5, maksimumi 15. Okay. Si temperaturë, ama si energji, si atmosferë. Në Dortmund ne arrinim të krijonim gjithçka. Ishte bukuria e artit ton, duke filluar, themi, nga kërcimi, kënga, interpretimi, si solistët, si duo dhe si grup, ensemble. Bile në sheshin qëndror të Dortmundit, u prezentua një ensemble shumë i bukur, shumë original, i kuruar në detaje, dhe kërcyen aty, dhe gjithë duke, ne kemi disa ngjyra shumë bukra. Ne kemi disa ngjyra që kur të tjerë t'i shikojnë, maniten, sepse godasin. Kuqezi nuk mund t'jetë ndryshe, nuk janë ngjyra neutrale, janë ngjyra originale, janë ngjyra që shprejnë pasion, shprejnë agresivitet, dhe ne di mos miri ta trajtojmë veten kur kemi të bëjmë atë që është skena. Pra, në sheshin e Dortmundit, kjo ensemble u fotografua nuk e di nga sa dhjetra e dhjetra gjerman që pan në një mënyrë shumë kazuale, shumë të rastishme, grupin, 12-13 veta sa ishin, që u mblodhen dhe filluan të kërcenin. Filluan të kërcenin me një audio, me një box të vogël, por që energjia ishte jashtëzakonshme. Kjo është ajo që ne duam të përcjellim ku do shkojmë. Dhe kemi pasur shumë aplikime, shumë kanë qenë shqiptarë, shumë janë shqiptarë, sepse aplikimet vazhdojnë, janë tapura gjithmonë në website-in Top Channel për aplikimet e diasporës, por kemi pasur dhe shumë dhe kemi shumë shqiptarë nga Kosova, që kanë ardhur si në Romë kur bëm, themi, fazën e parë, takimin e parë u bën Romë 21 shtatorë, i dyti është në Dortmund, i treti do jetë në Shkup, që është këtë të shtunë, kështu që do marim prapë rrugët dhe do uthtojmë, dhe në Prishtinë është me datë 2 nëntorë. Prishtina është jashtë zakonisht e rëndësishme, sepse Kosova ka një magjim vete, përse për këtë artit. Unë këtë e kam thënë gjithmonë dhe do të thënë gjithmonë, dhe nuk ka nevoj të thëmë unë, sepse e kam të reguar vetë kush kanë qenë dhe në mbar botën kjo që ka ndodhur, dhe dua që të ketë një tjetë krema, e krema, ajka, e atyre që është
performansa e shqiptarëve të Kosovës. Më thënë se shqiptarët janë shumë e rëndësishme këtu. Po, janë shumë të dëshmuar në të gjitha fushat anë mban botë, kështu që një një piknisë ose një pritje shumë të madhe e ke nga kosovarët te ky projekt i lirë. E pritshmëria është shumë e madhe. Aplikimet vazhdojnë, janë të hapura. Do jenë të hapura deri në datë 2 nëntor, sepse nuk për çdo qytet ku do shkojmë do jenë të hapura deri në moment fundit. Ama do doja që të ishin shumë shumë, sepse ka talente. Ka instrumentist, ka akrobat, ka aktor, këngëtar, kërcimtar. Dhe diapazoni, themi, i pjesëmarrjes është shumë i madh, 14-30 vjeç. Kështu që pres shumë nga ato që kanë ardhur dhe tani, kanë ardhur me dhjetra, por mendoj që Prishtina duhet në këtë format të prezantohet në rëndësinë e saj më të madhe dhe në themi në të gjitha aspektet që arti në Kosovë ka, sepse ka mundësi ta bëj këtë gjë. Patjetër, po besoj që edhe impakti është shumë i madh i kësaj interviste që kosovarët mobilizojnë shumë. Po shpresoj. Po përndryshe nuk do kisha marr rrugën nga Dortmund. Nuk kisha marr rrugën për ta ardhur në kanape që ambohet shumë çepi. Kisha fluturuar te shpendi. Ambohet shumë çepi. Besoj që në faqet tona zyrtare do të vendosim linkun atje ku çka shikuesit që po na ndjekin kanë besoj mundësi që më marr me aplikim pastaj edhe me 2 nëntor me qen pranë lirit në këtë projekt mjaft interesant. Po vlesim me shumë pasion për këtë projekt. Kështu që më thuaj pak, ka përmbushur shumë dhe apo të përmbush? Aspektativat janë shumë, premiset janë shumë të mdhaja. Janë shumë të mdhaja sepse, si që thash, jemi shumë. Nga një anë them, o Zotë, dhaj shumë nuk duhet jemi sepse koha shumë e kufizuar. Ne jemi një tim i vogël për momentin, sepse nuk ja lejojmë dot vetes, ajme, të lëvizim ashtu si duhet të lëvizim në gjithë botën, sepse ka kosto. Ka kosto dhe me gjithë mbështetjen që kemi patur nga shteti shqiptar në rastin Ministrisë Ekonomisë, Kulturës, Inovacionit, cilën e falenderoj për suportin që na ka dhënë, ky është një projekt që po bëhet me shumë shpirt. Po bëhet me shumë shpirt, po bëhet me shumë ëndra dhe siç thash premisat janë shumë të mëdha. Por do kishim dëshirë që ashtu si dhe talentet dhe ata që mund na ndihmojnë, pse jo, të na ndihmonin që ne të shkojmë jo vetëm në Europë, po për te asaj që është oqeani, shkojmë sigurisht në Amerikë, dhe pse jo, dhe për te oqeani tjetër që është Australia, se dhe në Australi ka shqiptar. Pra, ideja është që gjitha dënëja e talenteve që jemi në botë, ti sjellë një ditë në Tiranë, në Top Channel, aty ku kanë lindur prindrit e tyre, se shumë për këtyre talenteve shumë kurioze, disa dinë të flasin Shqip shumë pak, disa e kuptojnë, por nuk e flasin, dhe përgjigjen në gjuhën originale. Ti imagjino tani Iliri, mirë me italishtën, jam okej. Hajde dhe me anglishtën, se po ja këndoj një dy tre fraza, një dy tre fjalë, por kur të vinë flasin gjermanisht, ose në gjuhë tjera që do ndodhi, është e vështirë. Për të menexhuar, gjërat do dalin me titra, edhe do jenë shumë të kuptushme në transmetim. Por për momentin, gjëja originale është kjo që ti takon një shumë lloj shmëri, themi, komësish, po që gjitha kanë një identitet vetëm, atë që është shqiptaria.